Uh, të kësa politizohi raportin, uh, realisht më vinde kejtë si, uh, si profesionist, sepse të thua që unë uh, ngritë në institucioni, uh, bëri një jetim të për 8 muaj, dhe arritin në konkluzionin që uh, tregu dominohet nga këto 3-4 operator të cilët uh, zotërojnë ku 16, ku 18, ku 18, ku disa 20%. Dhe uh, konstatimi dytë ishte që qëmimi në tregë në datën X të 2021-shit ishte ky dhe çemi aktual është një tjetër, atëherë kjo është diçka që nuk ka nevojë atëherë që ne të paguajmë një institucion të tillë që të bëjë një punë dhe një raport të tillë për 8 muaj, sepse këtë gjë mund ta bëjë qytetar i thjesht, shkon në treg, konstaton merr një mesatare të çmimit në 3-4 operator që shesën ose ose shitës dhe arrim në këtë konkluzion. Pra nuk ka nevojë që ne të arrim në këtë në këtë gjë. Ne kërkojmë nga, nga autoriteti konkurrencës uh, që të bëjë studime të thelluara të tregut. Pra të shohi uh, sidomos për produktet si uh, vaj vegetal apo dhe hidrokarburet që janë totalisht tregje të dominuara nga importet. Pra kur uh, tregu është i dominuar nga import ose themi është 100% nga importi, atëherë analiza është shumë e thjeshtë. Pra, uh, merren çdo uh, ganimet, shien marzhet e fitimit, shien marzhet jo vetëm në nivel distribucioni, po edhe në nivel pakice, dhe gjithë kostët e tjera të, që mund të jenë distribucion, transport, të shqitje, dhe gjitha këto meral, dhe arjet në konkluzionit se sa të të tjetë qmimi faktik në treg, dhe cili është qmimi në, në pikat e shqitjes, qoftë të shumicës, qoftë dhe të pakicës. Pra ne këtë kërkojmë gana e tyre. Dhe e dyta, pra të bëjt një thelluar, theluar, tam, një, dhe dyta është shqiet struktura e tregut. Kur themi struktura të reut, duhet bëjmë diçka kujdes sepse dëgjova në në studi që u tha dyshimet për uh, situatën oligopolist ose marrëveshje kartel janë kryesisht në sektorin e hidrokarbureve. Uh, ja në sektorin e agro agro ushimeve, themi ose produkteve të shportës bazë, sepse flasin gjithmonë për tregun e shumicës, pra për distribucionin. Ëh, uh, është për shqy. sa operator në janë të shësuar me me ka në, politikë çmimesh në, në, në oligopol, kurse në tregjet e tjera bëhet fjalë për çmime monopol. Pra është thjesht në ndryshim termash për shkak të operatorve që janë në treg, që të mos kemi keqë kuptim. Jo, atere, nuk mund dyshojmë për monopol, pasi përsa ko janë bjë dy operator në treg, ne mund dyshojmë që ka oligopol. Po, dhe kjo është kejtë rokarë kërë, dhe këtë sa po e thashë. Ka vetëm një operator. Po, po, jeni të dy në të një të një të Jemi në të një të një. një, një, një. Po, studio paralele. Po, po. Dhe, uh, ndaj e thashë që realisht, kur ledzova të raport, më erdi, më erdi shumë kejtë, jo vetëm për vet kontekstin e ti, por edhe për edhe për kolegët e mi që mund të kënë të kajan raportuar, sëpse uh, u dukë që shumë që t'i qka shumë nëzituar, që pretendojët që është bërë një studim për 8 muaj, për duke se ku që shkruar brenda pak minutash, sëpse orë janë shumë për atë, për atë raport. Sëpse konstatimet ishin shumë, shumë minimale, dhe ajo që kërkon konsumatori nga kjoj autoritet është shumë. Pra, ne kërkojmë nga to që të bëjë studime të regut, që të shohi pse të regut dominojët nga pak operatorë, Këtë cilët janë faktorët që e sjellin këtë gjë dhe si e impakton kjo sjellje ose ky dominim i tregjeve nga pak operator, të cilët mund të kenë dhe indicie për marrëveshje të fshehta me njëri tjetrin, por edhe pa pasur marrëveshje direkte, mund të ketë marrëveshje indirekte, pra duke pasur njëri pozicionin dominus dhe të tjerët që është përcaktuesi çmimeve të tjera ndjekin trendin e tij. ë uh, atëre konkluzionet janë shumë janë shumë të thjeshta pra. Ne këtë, këtë kërkojmë nga ana e uh, këtyre institucioneve dhe këtë gjë nuk mund ta bëjët as bordet speciale të cilat ngrihen apo ë nuk e di në rang ministror. Pra kërkohet që të gjitha institucionet që ë janë temi, të, të, të me no. dhe detyrim për për të kryer këto këto detyra në treg të bëjnë vetëm detyra. E qartë.